Thank you.
Kamar sot bashkët me kryetarin e bashkisë, por me një grup prej 50 vetash prej Shkodrës, antarë të këshillit baritor, besimtarë të tjerë, bashkët me domarturin, një dorës këna artu i këtu këngën e zojës, nuk ishim vetëm na që kjashim, por ishin edhe italianë dhe njërës të mujë. Kjashim sepse kishte çështje zemrët në mjetë. Nuk ishim spektarë ose turista, ishin njerëz që vishin me zemrën në dorë, jo veç për veti, por edhe për tjerë, me i kërku kësaj zoje një herë. Me i kërku mos me harru emrin që ka, zoje Shkodrës, mos me harru zoje në Shqipërinë. Aty ku ka turbulim, me këthy pekin, aty ku ka fështirësi, në nga këtë prej Zotit, sepse nga të shpërndonë keqas, se si zoja është rrëthume, por jo për ne, në shohim për plasash, në shohim për mirash këtu në hekrave, në s'kena nevoj hiqë për fugurën, pse e kena zojen, pse e do në zojen, pse këna arë këtu, në sigur që zoja është për ne, në ne javimin së shpektimi e unë ka pasë për. Ser necessário de um doutor cheio de chamada.